dashur miqtë, të mos sot kemi një ditë të mbushur plotë për plotë me speciale të bukura, një puntatë të mbushur me speciale të bukura. Dhe për të informuar dhe më tepër dhe pse jo, për të zbuluar se ku do të trajtoheni në vazhdimsi. There are two type of. Janë dy lloje trajtime flokësh. Gjë e parë është që ne punojmë për të ndaluar rënjen e flokut dhe të rrisim flokun ton, dhe alternativa tjetër është transplanti i flokëve. Çdo klinik deri më tani ka një anëtar të familjes. Kjo është forma që ka mbrojtur cilësinë. Repertuari është pak simbolik është pak, them, qendra e muzikës dhomës për violin dhe piano, repertuari francez edhe repertuari gjerman. Në kat të parë është piano ku studioj. Teddy është një kat më sipër dhe duke dëgjuar nga njëra anë dëgjoj violinën, po nga ana tjetër motivohem. Në eventet që na presin për vitin 2024, do të jemi menjëherë në janar në panairin e Madridit, Fitur, që është qendra botërore e turizmit, por edhe në mars në Berlin, në panairin më të madh në botë me Shqipërinë turistike. Arritëm që në edicionin e parë të mblidhnim nga 42 shtete foto dhe video reels të vizitorve. Gocat që marrin pjesë te ky kalendar janë një bërthamë e vogël e konkurrenteve finaliste të Miss Shqipërisë. Fillojmë një plejad tjetër të promovimit të kalendarëve të Miss Shqipërisë sepse do ta binojmë çdo vit me një kaos bamirësie. Dhe në fakt, me atë që dua t'ju prezantoj në këtë moment nuk është thjesht një klinik, por është Este Medical. Este Medical Group është një klinik e cila ndodhet në shumë vende të botës. Si gjithçka ka nisur në UK, në Mbretërinë e Bashkuar, pastaj më pas në Stamboll dhe më pas në New York, tashmë vitin e fundit e gjejmë në Dubai me kërkesë të posaçme të Ministrit Shëndetësisë atje dhe në fakt sot do të kemi CEO-n e kësaj kompanie, ai që nisi gjithçka dhe sot ka një kompani ndërkombëtare. Të gjithë duan të bëhen pjesë, të gjithë duan të marrin shërbimet nga kjo klinik. Bëhet fjalë pikërisht për Tem Çinkir, i cili do të na flas pak më tepër për të gjitha shërbimet e klinikës që tashmë ndodhet në Tiranë. Este Medical Group është klinika estetike e cila sjell tek ne teknologjitë më të fundit sa i takon transplantit të flokëve dhe kujdesit ndaj tyre, epilimit, trajtimeve të fytyrës apo trupit. Prej vitesh në tregun e huaj, tashmë Este Medical Group është prezente edhe në Shqipëri. Kujdesi ndaj vetes dhe të dukurit bukur tashmë nuk është një luks, pasi me Este Medical Group ju ndjeni të bukur dhe të vlerësuar. Kjo klinik ka disa pika në vende të ndryshme si Dubai, Stamboll, Britani e Madhe, New York, Milano, Bangladesh, Kenya e shumë vende të tjera, me mjek profesionist të specializuar dhe me përvojë në tregun e punës. Este ka gjetur hapësirë edhe në vendin ton, duke zhvilluar aktivitetin e saj me mjek të trajnuar të cilët arrin të bëhen profesionist të vërtet në vazhdën e trajnimit të tyre në Mbretërinë e Bashkuar. Dëshironi të keni flokë të shëndetshëm, lëkur që shkëlqen apo trupa celulit, atëherë, Este Medical Clinic është zgjidhja juaj. Vetë drejtuesi dhe themeluesi i Este Medical Group është bërë pjesë e jo vetëm mod, ku ka treguar më shumë rreth klinikës. Sam, being here in Tirana for the first time. Ti je në Tiranë për herë të parë. Si ka qenë për ty? I love it. E dashuroj, do kisha dashur të vije më parë, po asnjëherë nuk është vonë. Este, në fakt, ka ardhur para meje. Arsye pse jeni këtu është Este Medical Group. My partner here, Ken. Partnerët e mi këtu, Ken dhe Gilda, i kam njohur për një kohë shumë të gjatë që në Londër. Në fakt, Ken ka qenë klient më parë tek unë në Este, në Londër. Kemi qenë në Turqi dhe në spitalin tim disa herë. Gjithashtu edhe në Londër, dhe ai e dashori Este, dhe tha se nuk ishte diçka të tillë në Shqipëri dhe se do donte shumë ta sillte Este në Shqipëri. Në fakt, unë kam shumë kërkesa nga e gjithë bota për të hapur Este. Më dërgojnë shumë ftesa, por nuk jam interesuar të punoj me të gjitha vendet. Unë punoj vetëm me njerëz që janë cilësor. Who are quality people? Pse është e kaq e rëndësishme të vije në Shqipëri?
Marrëdhënia jonë me Shqipërinë është shumë speciale dhe sigurisht që kam bërë kërkimet e mia. Dhe pas të gjithë listën, e nuk isha asgjë si ajo që bëjmë ne në Londër dhe në Istanbul. Nuk ka asnjë të ngjashme si ESE në Shqipëri. Është një mundësi shumë e mirë këtu sepse njerëzit e meritojnë të kenë cilësi më të mirë dhe jo aparatura falso. Stafi është i gjithë i trajnuar në Londër. From London. Okay, is the same. Është i njëjti shërbim që merr në Londër dhe në Shqipëri? Start your treatment here in. Po, sigurisht ti e fillon trajtimin këtu dhe më pas shkon për të bërë transplantin në Londër, në Dubai apo në Istanbul. Kudo që të shkosh, shërbimin duhet ta kesh të njëjtë. Then you need to feel the same. Sam Cinkir është themeluesi i klinikës Este Medical Group dhe drejtuesi i saj gjithashtu. Frymëzuar nga një përvojë jetësore, Sam merr iniciativën për të studiuar dhe për të specializuar në atë që bën sot bashkë me skuadrën e tij, transplantin e flokëve, trajtimin e trupit dhe fytyrës, por një rëndësitet të veçantë për të ka kjo e para, pasi Sam krijoi një trajtim për humbjen e flokëve, e cila ju vjen në ndihmë të gjithë atyre që për shkaqe të ndryshme humbasin flokët dhe duan të kurojnë paraqitjen e tyre të jashtme. Për më shumë, le të ndjekim Sam. Let's flasim pak për ty, ke lëvizur nga Istanbul dhe në Londër, nga Londra në të gjithë botën dhe prej një viti je rezident në Dubai. Why you moved? Pse ke vendosur të lëvizësh kaq shumë? Fillimisht kam lëvizur në Mbretërinë e Bashkuar, në një qytet shumë të vogël për të studiuar. Kam qenë 19 vjeç. Pasi përfundova studimet, isha bashkë me kushërin tim. Ai vendosi të kthehej pas në Turqi. Gjithashtu edhe unë të njëjtën gjë do të bëja, por pata një ofertë për punë. Kështu që qëndrova për një vit të merrja eksperiencë, dhe kështu ndodhi edhe në vitin pasardhës. Sa më shumë ti merr eksperiencë në vite, aq më shumë do e kisha rrogën më të lartë kur të kthehesha në Istanbul. Dhe pas vitit të dytë ata më thanë: "Dëgjoj, vendi i menaxherit të përgjithshëm është i lirë për 3 muaj." Kështu kjo punë më dha mua dhe më tha se më pas mund të kthehesha. E mendova dhe të isha menaxheri një kompanie, sigurisht që do të kisha rrogë më të lartë kur kthehesha në Istanbul. Dhe kur mora këtë vend pune, u ndryshova gjithçka. Bëra më të mirën time dhe ata u mrekulluan. E më than pse nuk qëndron përgjithmonë dhe më ofruan një punë akoma më të mirë. Dhe kështu bëra menaxheri i përgjithshëm për të gjithë Evropën. Dhe kjo është arsyeja pse qëndrova në Londër. Më pas krijova një trajtim. Kjo është arsye pse Este u shpërnda në të gjithë botën më pas. Bëra një trajtim për humbjen e flokëve dhe këtë teknologji unë e kam sjellë sot edhe në Shqipëri, një teknologji që nuk ka ekzistuar këtu më parë. Pra, nëse nuk është Este diku, kjo teknologji nuk ekziston. Gjithçka filloi vetëm në dy dhoma. Më pas morëm gjithë katën e më pas gjithë ndërtesën dhe më vonë morëm dhe godinën ngjitur. Për shembull në Birmingham kemi 50 dhoma trajtimi. Çdo ditë ne i shërbim 300 njerëzve vetëm në një prej klinikave. And what about you moving in Dubai? Pse zgjodhe të shpërngulesh në Dubai? Dubai is a booming country. Dubai është një vend në lulëzim dhe si biznesmen, duke qenë klinika numër 1 në Europë, kam shkuar me ftesë të Ministrit të Shëndetësisë. Ata po investojnë në turizmin mjekësor, duan që diçka ta kenë aty. Kështu që po marrin të gjithë kompanitë më të mëdha të botës. Tani ne jemi klinika numër 1 në Dubai. In Dubai we are number 1 clinic. Very good, very good. So, we have the pleasure to have you here in Tirana now. Ne kemi kënaqësinë të të kemi në Shqipëri dhe të gjithë njerëzit mund të marrin shërbime këtu, si në Turqi dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Prezente me 13 klinika në Mbretërinë e Bashkuar, në New York, Dubai, Istanbul, në Bangladesh, Kenya e Milano, pas çeljes në Shqipëri, së shpejti pritet të hapen dhe në Serbi, Maltëzi dhe Marok. Este Medical Clinic është një punë e suksesshme në grup, një familje madhe për të cilën kontribuojnë të gjithë antarët. Do you work together as a family? A punonin bashkë të gjithë si familje? Pse ke zgjedhur të punosh në këtë lloj forme? I like to remain the quality. I could have had Deri tani që flasim, unë mund të kisha deri në 200 klinika në gjithë botën, por nuk doje sepse doje të mbaja cilësinë. Për shembull në Angli, në çdo cep të rrugës mund të gjesh klinika, sepse atje është shumë i përhapur biznesi i kozmetikës. Megjithatë, njerëzit udhtojnë 2-3 orë për të ardhur tek ne dhe presin sepse ne jemi gjatë gjithë kohës rezervuar plotësisht. Dhe në vend që të shkojnë në klinikën ngjitur për të marrë shërbimin me gjysmë çmimi, ata zgjidhin të vinë tek ne. Ndaj kam zgjedhur të punoj me familjen. My nieces, I have big family. I'm one of 10. Okay. Unë jam një nga 10 fëmijët e familjes. Të gjithë niprit dhe mbesat i kam ndjekur që kur kanë nisur studimet deri në universitet dhe pas janë diplomuar i kam marrë në klinikën time. Dhe gjithmonë kam filluar nga poshtë, asnjëherë nga lart. Dhe çdo klinik deri më tani ka një anëtar të familjes. Kjo është forma që kam ruajtur cilësinë. This is how I maintain the quality. Yeah. Very good.
Let's see this clinic. Let's go. Transplant flokësh dhe kujdes maksimal që nga nisja e procesit e deri në përfundim të tij, madje edhe më pas, sepse Este Medical Clinic nuk i harron asnjëherë pacientët e saj. Për këtë ka menduar edhe gjatë periudhës së Covid, kur produktet nisën të bëheshin më të shtrenjta dhe cilësia e tyre nuk ishte më e njëjta. Kështu, Sam vendosi që klinika e tij të kishte produkte të saj autentike dhe 100% cilësore. So we are starting a tour on the clinic, but before that, I see. Shiko disa produkte që kanë emrin e klinikës. Pse ke zgjedhur ta bësh këtë? We choose to do this. History behind it. Shall I tell you the history? Yeah. During the COVID time, we used to work. Gjatë kohës së Covidit, vazhdonin të ishin brandi më i madh në botë dhe kompanitë produkteve kozmetike ngritën shmimet deri në 600%, duke justifikuar se nuk kanë më produkte për të realizuar këto kremra. 600% është e papranueshme. And 600% is unacceptable. I know. And it was and after the COVID, po kur përfundoi Covidi, a u kthye gjithçka si më parë? So was a lie. It was a lie. It was an opportunity for them to increase the price. Jo, nuk u ulën çmimet, ishte vetëm një justifikim për të rritur ato. Ishte një gënjeshtër, kështu që mërzitam ato dhe thash, e di çfarë, do të bëj produktet e mia, kështu që punsova një shkencëtar nga Danimarka dhe Spanja dhe i mora në Turqi. Më pas mora me qira një hapësirë të vogël laboratori dhe i thash që thjesht duhet të bëni produkte për mua dhe klinikat e mia. Tani që flasim ne bëjmë produktet më të mira. Punësuam 40 njerëz dhe tashmë kemi laboratorin ton si kompani. Jo linjë për shkëlqen dhe jam shumë i lumtur që kam mundësi t'u ofroj njerëzve. So they made you grow bigger and pra të bën ty të zhvilloheshe edhe më shumë. Ne kemi një shprehje në Turqi, komshiu i keq të bën të pasur, të bën të blesh një shtëpi më të madhe, kështu edhe kjo punë. Shumë çmime me të cilat Este Medical Group është vlerësuar ndër vite dhe ndërto edhe çmimi referuar të bukurës si në Scottish Hair and Beauty Awards në vitin 2021, në vitin 2022 dhe së fundmi edhe në vitin 2023 për bukurinë me të cilën vesh pacientët, ndërsa në Britaninë e Madhe Este vlerësohet çdo vit si klinika më e mirë. When we go on this, kalem në këtë pjesë, shikojmë certifikata, janë të gjithë shqiptar. This is very very important. Ky është një kënd shumë i rëndësishëm. Kjo është garancia që shqiptarët të vinë këtu dhe të marrin standardin e Este Medical Group, pra të njëjtin trajtim që marrin në Londër, ta marrin edhe në Shqipëri. Të gjithë këta doktorë dhe ky staf janë të trajnuar në akademinë tonë në Londër gjithashtu. Doktorët kanë qëndruar këtu për 3 muaj duke vazhduar trajnimin e stafit. Ne kemi një trajnim të vazhdueshëm. This was initial training and we have got ongoing training. And what about le të shkojmë në dhomën e parë. Yes, let's have a look at here. E jani. So what's happening over here? Çfarë po ndodh këtu? A mesoterapi with këtu po bëhet një procedurë mesoterapie. Therapy I thought was with the injection with a needle, okay? Mesoterapi, mendoja se ishte me gjilpëra, nuk e kisha parë kur me një pajisje si pistolet. Most clinics do with the needle. Në fakt mezoterapia funksionon me gjilpëra. Po për shembull, le të themi që kjo është një gjilpër dhe me gjilpërën nëse ti shkon më thellë se ç'duhet, nuk është një gjë e mirë për flokun. Dhe nëse qëndron shumë lart sërish, nuk është një gjë e mirë për flokun. Pra duhet të jetë gjilpëra fikse në gjatësinë e folikulës. Është e pamundur që të injektohet sakt me një gjilpër normale. Kjo është arsyeja numër 1. E dyta, nëse dëgjon tingullin, kemi më mira shpime. You hearing? Thousands of follicles. Mira folikula ushqen në një moment. Për shembull, nëse ju ushqeni këtë folikul, kjo nuk ushqen tjetrën. Pra duhet i ushqesh të gjithë një herëzi. Ajo çfarë njerëzit bëjnë në mezoterapinë e zakonshme. Ata shkojnë me shumë shpime në një zonë të caktuar të kokës, pastaj në një zonë tjetër e më pas disa centimetra më poshtë. Dhe kjo nuk është një gjë e mirë sepse ushqen vetëm disa pjesë të folikuleve. Ajo çfarë bën kjo aparatur është se ushqen çdo folikul. Ajo që bëjmë ne është të masim trashësinë e lëkurës, pozicionojmë gjilpërën në pajisje dhe në fund çdo goditje është e njëjtë. Dhe një tjetër fakt është që gjilpërat përgjithsisht janë pak të dhimbshme, ndërsa me këtë jo. Yeah. This is so completely can see. Në fakt do të bëja këtë pyetje sepse shoh që pacienti nuk po lëviz fare. Shtatim me mall. And when we have this the first time that kur e morëm për herë të parë këtë aparatur, më than të bëja provën në buzët e mia. I thash, "Jo, jo, jo." Megjithatë e provova.
dhe nuk ndjeva asnjë dhimbje, sepse gjilpëra quhet gjilpër fantazm, pasi është thuajse e padukshme. It's like invisible. And now we're going to another room. Dhe tani do të shkojmë në një tjetër dhomë që është shumë e rëndësishme për klinikën tuaj. This is where magic happens. There are two type of. Janë dy lloje trajtime flokësh. Gjë e parë është që ne punojmë për të ndaluar rënjen e flokut dhe të rrisim flokun ton dhe alternativa tjetër është transplantimi i flokëve. Pasi kemi humbur pjesën e parë me të flokëve, i marrim nga pas dhe i transplantojmë përpara aty ku kemi humbur. Jam shumë i lumtur që po sjell këtë shërbim në Shqipëri, sepse njerëzit mendojnë që po bëjnë një udhëtim të mirë në Turqi, Dubai dhe bëjnë një transplant të mirë flokësh dhe gjithçka ka marrë fund. Por jo, unë jam një specialist i flokut. Unë trajtoj shumë gjëra, por i specializuar jam për flokun. Shkaku i humbjes së flokëve është se nuk kam mjaftueshëm qarkullim gjaku në skalp. Problemi nuk është floku, por është lëkura. Pra, ajo që bëjnë doktorët është se marrin flokë nga një lëkurë shëndetshme dhe i vendosin në një lëkurë të pashëndetshme. And put them in unhealthy skin. It's not gonna work as well. Sigurisht që nuk ka për të funksionuar. Pra ne duhet të rregullojmë problemet e lëkurës, sepse ndryshe ju do humbisni dhe flokët që keni shumë shpejt. Ajo që bëjmë ne në fillim, rrisim nivelin e qarkullimit të gjakut, rregullojmë problemin me lëkurën dhe më pas i transferojmë flokët e më pas i ushqejmë ato. Është e njëjtë gjë sikur të hedhim fare në dhe. Do e hedhësh në dhe unë e dur apo do e punosh më përpara tokën? Pasi ju vendosni faren, do kujdeseni ta trajtoni dhe më pas do të shikoni se si rritet. Të njëjtën gjë bëjmë dhe ne. Çfarë bëjnë të tjerët? Është që do vendosin faren në tokë dhe më pas ia lejnë Zotit. Ne kemi këtë shërbim në Istanbul, në Dubai, në Londër, por për herë të parë kë vjen në Shqipëri. But first time this is in Albania. Le ta shpjegojmë edhe një herë se çfarë ndodh. Ne vim, marrim shërbimin e parë këtu. Më pas shkojmë bëjmë transplantin për shkakun në Istanbul. Dhe pas kësaj, vim dhe marrim sërish shërbimin në klinikën Este në Tiranë. Absolutisht po. Mund të shkojnë kudo, mund të shkojnë në Londër, të shkojnë në Dubai, ose të vinë në Istanbul për të bërë transplantin e flokëve. Por përpara se ta bëjnë këtë, gjithë skuadra ime është e trajnuar nga kirurgët tanë në Istanbul që të trajtojnë pacientin për të rritur qarkullimin e gjakut. Bëjnë transplantin dhe më pas rikthehen prapë këtu për të marrë shërbimin, që të mirëmbajnë dhe të mos humbasin flokun ekzistues. Për shembull, un kam bërë transplant flokësh këtu përpara, siç e shikon. Kjo ka ndodhur 5 vite më parë. Por nëse unë nuk do të mirëmbaja flokun tim ekzistues, ato do të kishin rënë tashmë dhe do kisha vetëm flokët e transplantuara. Pra, për të ndaluar ndërhyrjet e tjera kirurgjikale në të ardhmen, ne ndalojmë rënjen e flokut, e bëjmë më të shëndetshëm, bëjmë transplantin. Dhe më pas në çdo pikë të Esta Medical Center, në të gjithë botën, çdo 3 muaj, gjatë gjithë jetës suaj do të merrni shërbimin e mirëmbajtjes. Kjo për të qenë të sigurt që secili prej pacientëve të shijojë flokët për të gjithë jetën. Një klinikë si asnjë tjetër më parë në Shqipëri, e veçantë në llojin e saj për nga cilësia, eksperjenca, profesionalizmi dhe vlerësimet ndër vite. Klasifikuar si klinika numër 1 në Europë falë shërbimit që ofron. Madje, shumë personazhe të famshëm, gjithashtu kujdesin e flokëve dhe të lëkurës, ja kanë lënë në dorë pikërisht klinikës Este. Megjithatë, një pjesë e tyre mbeten sërish anonim, por disa që mund të përmendim janë Nora Fatehi, Ferit Kaja, Sonam Bajuaj të tjerë, Este Medical Group bën realitet ëndra tuaja duke ju bërë të dukeni të bukur dhe të shëndetshëm. Tedi Papavrami rikthehet në Tiranë për kësaj herë me bashkëshorten e tij në një koncert për herë të parë me të. Edhe pse tashmë turneun e ka filluar në të gjithë botën, destinacioni i radhës është Tirana. Me jo vetëm mot, e kemi takuar dhe kemi bërë një bisedë vërtet të këndshme. Ndjekim. Me tingujt e violinës dhe mjeshtrinë e veçantë artistike, violinisti i mirënjohur Tedi Papavrami është rikthyer në vendlindje ku ka realizuar një koncert madhështor dhe shumë të veçantë, pasi këtë herë përkrah kishte edhe bashkëshortin e tij, pianistën japoneze Maki Okada. Ata tregojnë për jo vetëm mod, mënyrën se si është organizuar dhe koncerti i mbrëmjes magjike në teatrin e operas dhe baletit. Teti, kjo është një rikthim i yt, megjithatë, së bashku është akoma më special. Pse kjo iniciativë, kjo rikthim? Sigurisht unë kam partner të ndryshëm, kam ardhur në Shqipëri me disa partner, pianist francez, por sigurisht luaj edhe me Makin, shpesh repertuar të ndryshëm, kështu që më duk
logjike që të vinim një herë të dy bashkë. Maki, si është për ty të vish në Shqipëri, prezantimi i parë edhe ky koncert i bukur? Është ndryshe nga vendet e tjera? Je veux bien dire que c'est comme les autres. Do të doja të thoja që është një koncert si të tjerët, por në fakt e ndjej që ka diçka të veçantë. Si është organizuar? A le të flasim për këtë? Si është organizuar ditën e sotme? Forma se si do të vijë ky koncert përballë publikut? Repertuari është pak simbolik i është pak, them, qendra e muzikës dhomës për violin dhe piano, repertori francez edhe repertori gjerman. Këto janë dy rrymët kryesore, mund të themi. Këto janë dy fuqi pak antagoniste, sepse ndikur ishin si në rivalitet njëra me tjetrën. Francezët kishin identitetin e tyre, që është shumë i veçantë, shumë i rrallë. Gjermanët kishin një traditë shumë fuqishme që ka qenë pa ndërprerje. Në Francë ka patur një lloj luhati, një lloj ndërprerje pas revolucionit francez. Do të jetë një recital i gjatë apo jo? Po, është një recital i gjatë, janë dy pjesë, secila me një pushim në mes, secila pjesë është rreth 40 minuta, pjesën e parë Franca, pjesën e dytë Gjermania. Kështu që ka një interes të veçantë. Të veçantë. Duke shëtitur gjithë botën për krajnjëri tjetrit me artin e tyre dhe duke pasuruar skenat të ndryshme, çifti talentuar thot se si është të interpretojnë bashk, ndërsa të regojnë gjithashtu edhe historinë e tyre të dashuris. Ke lëvizur në të gjithë botën, shoft një aponi në fëndet në ndryshme në të gjithë botën, dhe tashmë jetë duke realizuar koncerte me bashkëshortin tënë. Si është të realizosh koncerte me të tani më? Kështë ku shë pëtirë, ka me mësë. Nga një anë ka diçka që të jep një lloj sigurie, por nga ana tjetër, duke qenë se raporti im me muzikën është rigoroz dhe që kërkoj maksimumin, është mirë që të arrij një nivel sa më të mirë. Kjo vlen edhe për ty, Tedi. Ka një emocion tjetër apo gjithsesi çdo partner njësoj do të jetë, më thënë ndjesia në violin. Ka një gjë tjetër, po jashtë skenës, në fakt në momentin kur fillojmë bëjmë muzikë edhe në shtëpi, domethënë që jemi aty ku jetojmë, në momentin që filloj, e vetmja gjë që ka rëndësi është se çfarë dëgjon, edhe si e dëgjon, edhe çfarë të thotë tjetri nëpërmjet muzikës. Edhe në këtë rast nuk ka shumë diferencë, a është burr, a është grua, a është gruaja jote, apo bashkëshortja, motra, apo është thjesht një njerëz që të flet nëpërmjet muzikës. Kështu që si jeni njohur bashkë? Jemi njohur në vitin 2004 në Japoni, u jepja masterclass, edhe Maki që aty për të shoqëruar një keshën e vet që luante, edhe folëm pak, nga që në atë kohë kishte filluar të mëson të frëngjisht edhe që do vinte të studionte në. Kështu që në atë kohë kemi qenë miq. Që... Për Makin, si ka qenë ënë njoja me Tedin, si e kujton? Oui, pa, il avait l'air très gentil, très attentif. Tedi ishte gentil dhe i kujdesshëm. Më kujtohet që gjatë mësimit që më dha kur isha në masterclass, më mbeti në mendje tingulli me violin që ishte ndryshe dhe më pëlqeu. Një jetë mes disiplinës dhe tingujve relaksues të violinës. Tedi thot se kalon shumë kohë me këtë instrument dhe gjithashtu tregon se kush e ka nxitur në këtë disiplinë që kur ai ishte fëmijë. Ndër gjithçka që thot, ai tregon edhe pse ky është një koncert shumë i veçantë për të. Ajo që të ka ndjekur gjithmonë ka qenë disiplina, apo jo? Në fakt është dhe vetë violina që është një instrument që kërkon një disiplinë të vazhdueshme edhe që nuk lejon luhatje. Piano të pushosh. Nuk të lejon. Çardo sa do i madh të jetë talenti, sa do unë nuk njoh violinist shumë të talentuar që janë fantastik, por nuk njoh asnjë që të mund ta lërë violinën dy javë dhe pastaj të filloj, ose në qofë se e bën, unë arrit të dëgjoj që ka një diferencë, nuk është më i njëjti nivel. Në piano, kjo punë mund ndodhi, njoh pianist fantastik që e lën një javë, qofë dy javë, edhe i rikthehen edhe
vërtet në mënyrë shumë që më habit. E ke pasur që pre fëmijëria apo jo? Po, që në fëmijërie kam pasur më vinte nga jashtë disiplina, se kisha vetë si fëmijë disiplinë, nuk kisha qejf që të që të studioja. Kush ishte ndikues për këtë? Babai sigurisht, po babai gjithë familja, duhet një lloj strukture, një lloj ritualiteti, rituali që të ndjevë. Studim? Unë bëj violin 4 orë. Çdo ditë. Katër mbi 4 ose 5. Po tash në qoftë se kam pushime dhe s'kam asnjë koncert, sigurisht më duhet fizikisht, më duhet një orë gjysmë që të jem në formë. Po është repertori, pastaj në qoftë se do të luash 40 minuta o si sot. Katër orë studim në shtëpi apo në klasa apo si e bëni? E bëni me radhë studimin në shtëpi? Kemi një shtëpi që është mjaft e madhe dhe në katë parë është piano ku studioj. Tedi është një katë më sipër dhe duke dëgjuar nga njëra anë dëgjoj violinën, po nga ana tjetër motivohem. Por shikon jetën tënde në retrospektiv, e kim ishe imaginuar jetën tënde kështu? Kur isha i vogël, jo, në radhë parë nuk mendoja kur që do flisja një gjuhë tjetër nga Shqipja, nuk e mendoja kur që do ikja nga shtëpia ime, se mendoja, ajo që doja më shumë ishte shtëpia që kisha në Shqipëri, Tirana, gjithë bota ime, dhe kisha shumë të fuqishme këtë ndjenjë. Madje prandaj mendoj që nuk e kam harruar Shqipen, sepse qoftë nga leximi, qoftë nga dashuria që kisha, domethënë për gjithë të botë, ishte shumë e fuqishme. Kështu që se mendoja asnjëherë kur mendoja çfarë do bëja më vonë, as mendoja që do bëhesha violinist, edhe pse bëja koncerte, më pëlqen të imagjinoja që do bëhesha çoban ose arkeolog ose shkencëtar. Po nuk mendoj, domethënë qoftë natyra ose shkencat, njëra ose tjetra. E ardhmja juaj pra koncertet pas kësaj do vijojnë së bashku. Koncerti është pak i veçantë edhe për një arsye tjetër, se unë në muajin janar duhet bëj një operacion në sup të majt, sepse pikërisht nga studimi edhe nga mosha me këtë rast sigurisht që është krijuar në një tendon është një cërnim i vogël që nuk mund të reparohet në mënyrë automatike, do më thënë vetë vetiu, edhe në qofë se më pushoj violin, kështu që duhet bërë një operacion që duhet gjitur, edhe duhet një kohë pushim. Po, edhe kjo në fakt, sinqerisht, nuk më dëshpëron shumë, sepse është një nga rastet e vetme që unë mund të pushoj pa ndjej një faj që duhet të studioj. Kjo është për mirë. Çfarë bën në këtë raste? Më ka ndodhur një herë vetëm kjo gjë, kur pata thyer diçka në dorë, në vitin 2000, edhe në atë kohë përktheja, sapo kisha nisur përkthimet e Ismail Kadares, edhe fillova të përkthej një 6 orë në ditë, 6-7 orë në ditë, edhe gjë që ishte shumë e këndshme, sepse në fakt violina ka këtë problemin e përsëritjes, ka vështirësinë fizike, ndërsa përkthimi, si letërsia, është direkt nga truri në penë, nuk ke shumë zgjidhje. Domethënë, s'ke shumë pengesa që të kaloj nga njëra te tjetra, edhe plus çdo faqe është e re, kështu që e përkthen, sigurisht mund t'i kthesh një faqe, po mos e është faqe e dytë që është ndryshe. Nuk është e njëjta gjë. Kështu që më pëlqente shumë kjo dhe mbaj kam një kujtim shumë të mirë. Pushoni me njëri tjetrin vendet e preferuara që keni qejf të vizitoni? Pesh shkojmë në Japoni sepse është shumë larg, edhe sigurisht që është momenti për të shkuar për pra, dhe ke mundësi. Edhe për mua është gjithmonë e kam dashur shumë Japoninë, domethënë që nga momenti që kam zbuluar, edhe më pëlqen shumë, edhe kështu që edhe për makinë sigurisht është një mungesë, është një kulturë krejt tjetër, edhe që prapë është një lodhje e vazhdueshme të detyrosh të mendosh frëngjisht, edhe të flasësh frëngjisht, edhe të, kështu që për të dy është një, po sigurisht nuk mund ta bëjmë maksimumi, e bëjmë një herë në vit ose më pak. Po në fakt po mendojmë që të vimë më shpesh në Shqipëri. Një emër i madh si Tedi Papavrami, një violinist dhe artist në shumë dimensione, ndriçoi në skenën e teatrit të operas dhe baletit, ku interpretoi vepra të ndryshme me mjeshtrinë e tij dhe mënyrën e veçantë siç vetëm Tedi di. Pilla, 9 ditë pastrimi i stokut. Kompania lider për plaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje sjell ofertën e pakonkurueshme të dhjetorit. Ashtu si çdo fundvit, Billa organizon ndryshimin sezonal të stokut. I gjithë malli ekzistues del në ofertë për të lënë vend modeleve të reja,
Të gjitha produktet, kudo, vinë me çmime të pakonkurueshme vetëm për 9 ditë. Nga datat 15 deri 23 dhjetor në të gjitha showroom-et Billa në të gjithë vendin. Billa, cilësia, skapësitet e shtrenjtë. Dhe konkursit të fotografisë dhe video reels i erdhi fundi dhe u zhvillua finalja e madhe duke dhënë çmime dhe sigurisht që vetëm ka qenë aty për të zbuluar se cilët ishin tre fituesit kryesor të këtij kompeticioni. Arkiva me perlat e bukuritë shqiptare u krijua. Foto, video reels, e në to fusha, male, dete, tradit shqiptare, kulinari e shumë të tjera. Bukuri që vetëm Shqipëria mund t'i ketë. Shumë çmime u dhan, por përpara se të shkojmë atje, ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ishte gjithashtu pjesë ndarjes së çmimeve në këtë event të rëndësishëm për promovimin e bukurive dhe turizmit shqiptar. Teksa është bërë pjesë jo vetëm mod, ajo ka treguar se sa i takon turizmit, Shqipërisë dita ditës po i hapen dyer për zhvillim të mëtejshëm. Por, cilat janë disa surpriza që na presin sa i takon këti sektori? Shqipëria në vitet e fundit është ka vrapuar kaq shumë duke nxjerrë në pamë të bukurën e vetë të fshehur, por duke krijuar dhe bukuri të tjera. Dhe nuk kishte mënyrë më të mirë se sa të merrnim, të ftonim në këtë arkiv gjithë arritjet më të bukura të fotografisë që i shohin në rrjetet sociale të shqiptarëve, të tuajve, shkurt të atyre që janë ambasador natural, bio të Shqipërisë turistike. Ka disa mënyra se si mund të bësh promovimin e turizmit. Mund të kishim marrë një rrugë klasike që është një agjenci, promovimi, marketimi, dhe do të ngeleshim, le të themi, në duart e vetëm një palë syve fotografik. Zgjodhëm versionin më bio, siç është Shqipëria Bio, për të vazhduar për të promovuar Shqipërinë në eventet që na presin për vitin 2024. Do të jemi më njëherë në janar në panairin e Madridit, Fitur, që është qendra botërore e turizmit, por edhe në mars në Berlin, në panairin më të madh në botë me Shqipërinë turistike. Duajeni Shqipërinë tonë të dashur, ta duam të gjithë, ta tregojmë siç e kemi, sepse na bën mirë të gjithë, i bën mirë Shqipërisë. Nga ana tjetër, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Turizmit Zana Çela i ka cilësuar si pamje madhështore të gjitha fotografitë sjella nga konkurrentët, ndërsa ka ftuar të gjithë shqiptarët të zbulojnë më tej këto bukuri përallore të vendit të tyre. Panoramuam pamjet më madhështore të Shqipërisë që nga bregdeti, malet, qytetet, sitet arkeologjike, monumentet, folklori, trashëgimia kulturore, pra gjithçka të bukur që ka Shqipëria jonë turistike. Dhe arritëm që në edicionin e parë të mblidhnim nga 42 shtete foto dhe video reels të vizitorve që kishin ardhur në Shqipëri dhe kishin bërë fotot e tyre, kishin përjetuar emocionet e tyre. Ju sugjeroj që të zbulojnë Shqipërinë turistike, sepse jemi shqiptar, po ama ende nuk njohim gjithë destinacionet atraktive, natyrore dhe kulturore të vendit tonë. Po për anëtarët e jurisë, sa e vështirë ishte që të përzgjidhin mes fotove dhe videove të konkurrentëve? Do të ta nisja nga kënaqësia. Ishte një kënaqësi e paparë të kaloje kaq shumë foto, të gjitha me një dashuri për Shqipërinë. Gjitha të fotografuara midis qefit, le të themi, edhe profesionit. Kaq shumë foto, kaq shumë video nuk kisha parë, nuk kisha ndeshur në asnjë nga jurit e tjera që kam qenë. Vazhdoj të them që ishte kënaqësi, vazhdoj të them që kuptova nga fotot që pash një dashuri shumë të madhe për vendet që ishin fotografuar. Është një konkurs vazhdimësi e një misioni më të madh, misionit që për të promovojmë turizmin shqiptar, të promovojmë Shqipërinë, të promovojmë atë që është, ta çojmë në sytë e turistëve tanë, turistëve tuaj më tepër. Unë mendoj që ja arriti qëllimit në promovimin e turizmit shqiptar. Disa prej konkurentëve tregojnë kategoritë në të cilat u vlerësuan me çmime, foto dhe video,
të cilat ata thonë se i kanë përzgjedhur me shumë kujdes nga arkivat e tyre. Është kategoria Reels në agroturizëm, edhe më vjen shumë mirë që kam fituar në atë, sepse kam shumë pasion, unë gatuaj shumë, kam një faqen time, ku gatuaj recita kryesisht tradicionale, kam dërguar disa materiale foto dhe Reels, kryesisht kanë qenë ato tradicionale, duke na sjell pak nostalgji, shurupi trëndafilit, tradicional si kulaçi, kam çuar një recetë tjetër shumë të mirë që është trahanaja, që është karakteristike të gjitha zonave të Shqipërisë. Ishte kategoria ekoturizëm dhe kategoria tjetër ishte agroturizëm dhe kulinari, një gjë që dua shumë. Ishin të dyja foto, edhe pse kam marrë pjesë me fotot më të bukura dhe me videot më të bukura që kam pasur përgjatë këtyre 5 vitave, që kur e nisa rrugëtimin tim për të promovuar Shqipërinë. Kategorit ishin peisazhe dhe ambasadori promovimit të turizmit në Shqipëri. Këto foto nuk janë vetëm për këtë konkurs, me këto foto dhe me këto video, Agjencia Kombëtare e Turizmit dhe Doresha Zana Çela dhe bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit bëjnë çdo vit në ture në për botë, në për panajire, në Paris, në Londër, e kështu, dhe këto foto dhe video do paraqitet edhe për bukuritë e Shqipërisë. Kam një arkiv domethënë aq të madh, po u mundova të marr disa nga fotot e mia më të mira të albumit që kam bërë për Shqipërinë, që titullohet Homeland 2, më më dheu, thesaret e fshehta të Shqipërisë. Unë mora tek pjesa e folklorit, më saktë për etnografinë, kam konkuruar me tre fotografi, me një veshje të Pogradecit, të zonës Mokrës, një veshje të Devollit, edhe një veshje të Myzeqes, të zonës pjesa e Beratit. Unë jam tek pejsazhi dhe normalisht unë ndjeva mirë që mora dhe tek pjesa e etnografi, sepse së fundmi jam investuar tek fotografia të kostumet popullore, të cilët është një zhanër që mua më të rejqe është zakonisht shumë. Edhe personazhet e njohur të botës së showbizit shqiptar ishin prezent dhe vlerësuan faktin që tashmë vendet e bukura të Shqipërisë po promovohen dita ditës. Kemi fatin e madh që të lançohemi në mënyrën më të mirë në botë me bukuritë tona natyrore dhe me bujarinë e mikpritjen që e kemi si emblemën e Shqipërisë tonë. Ja, që ne shqiptarët kemi ecur shumë me këtë teknologjinë, e përdorim shumë Instagramin, përdorim shumë Facebookun, kështu që përveç të gjithë atyre profesionistëve do të thoja që edhe kishin marr pjesë në konkurs, ishin edhe njerëz të tjerë, dashamirës që e duan natyrën, që e duan Shqipërinë, që e promovojnë atë, që bëjnë foto, qoftë edhe ushqimeve, qoftë edhe restoranteve, qoftë edhe maleve, deteve, liçeneve që ne kemi. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse të tjerët kanë mundësi, mjaftojnë të bëjnë një hashtag Albania dhe kanë mundësi që të shohin një larmishmëri fotosh dhe një larmishmëri vendesh nga Shqipëria. Më vjen shumë mirë që bëhen evente kësaj natyre, sepse Shqipërisë në fund po i bëhet PR-i që meriton. Me vërtetë jemi një vend shumë i vogël, 300 km via aerore, por sido që tjetë në këto 300 km Shqipëria ka pamje dhe vende nga më të tjerë zakonshme. I kemi të gjitha, kemi detin, kemi malit, kemi liçenet, kemi çdo gjë. Asi gjithë sa mungon, vetëm ne të bëhem një dhe shabash. Mes mira fotove e videove, u përzgjodhën nga juria 300 foto më të mira dhe 100 video reels të cilat tashmë do të jenë pjesë e arkivës panoramike të Shqipërisë, duke shfaqur atë me të gjithë bukuritë përallore me të cilat është e stolisur. Pedri Bozo me Deli Art Association sjell sërish kalendarin e 2024-s, një tradit tashmë për 22 vitesh, por kësaj herë me një qëllim dhe një mision të veçantë. Me ndjekim. Kalendari Miss Shqipërisë tashmë në vitin e 22 vjen me foto të disa prej vajzave të përzgjedhura nga evenimenti më i rëndësishëm i bukurisë, siç është Miss Shqipëria.
Ky kalendar vjen me një ndërthurje të tre elementeve, siç është e bukura, humanizmi dhe simbolika e bunkerëve. E përpara se të kalojmë tek të gjitha këto, regjizori dhe producenti Petri Bozo tregon më shumë për jo vetëm mod, se si u bë përzgjedhja e vajzave për të qenë pjesë e kalendarit. Kalendari tashmë ka hyrë në vitin e 22 të prodhimit të tij, para është gati 2 dekada që shqiptarët janë mësuar që të kenë një kalendar artistik siç është kalendari i Shqipërisë, është unikal, absolutisht sepse askush nuk mendon në këtë vend që të bëjë një kalendar artistikisht të me një motiv të caktuar siç ne mendojmë për 22 vjetësh. Gocat që marrin pjesë te ky kalendar janë një bërthamë e vogël e konkurrenteve finalistëve të Miss Shqipërisë, janë vetëm 6, 7, maksimumi 10 vajza. Ato përzgjidhen mbi bazë një logjike shumë të saktë midis fotografit që merr përsipër për të fotografuar kalendarin, stafit ton kreativ, koreografes, mjeshtres grimit që vendos se kush janë portretet që duhet dhe sidomos stilistja e cila ndërton mbi bazën e idesë tonë filozofinë e kostumografisë që do kenë vajzat në këtë kalendar. E sa i takon tematikës së bunkerëve, Petri tregon përse pikërisht kjo zgjedhje për të realizuar fotot e kalendarit 2024. Raporti i bunkerizimit është një raport shumë interesant, sepse bunkeri përveç se mund të quhet tash një monument shumë interesant i diktaturës, në të njëjtën kohë të krijon atë lidhjen e tmerrshme që ne kemi pasur me botën e asaj periudhe që gjithë shqiptarët e mbajnë mend atë bunkerizimin e tmerrshëm që askush nuk mund dilte dot nga ky rrethimi. Kjo lulja që çel mbi bunker, kjo vajza, kjo femra, ky kostumi i çuditshëm me i vendosur në një fenomen të diktaturës është atraksion i shumë i çuditshëm. Kjo çelje në këtë lloj forme është një thirrje për të përqafuar të gjithë dashurinë që duhet meritojnë vajzat dhe gratë. Për herë të parë këtë vit ky kalendar i është kushtuar bamirësisë dhe kjo nisëm do të vijojë edhe në vitet e ardhshme. Kalendarët nuk do të dhurohen, por do të kontribuojnë për të shpëtuar një jetë. Këtë vit fillojmë një plejadë tjetër të promovimit kalendarëve të Miss Shqipërisë, sepse do ta binojmë çdo vit me një kaos bamirësie. Logjika që ne kemi është blij një gjë ose fal një gjë për të falur një jetë nga krahu tjetër. Edhe nga ky vit dhe në vitet në vazhdim, promovimi të kalendarit Miss Shqipërisë do jenë të abinuara me një kaos të kësaj kategorie. Miss Shqipëria mbaroi në 25 vitet e këtij viti që mbyllëm në 2023-shin me shumë sukses në sheshin Italia plejadën e monumenteve. Nga 2024 do të fillojmë të ndërtojmë strategjinë e zhvillimit Miss Shqipërisë në sheshet e qyteteve të Shqipërisë të rilindura tashmë nga pikpamja arkitektonike, demografike, gjithçka. Vajzat në kalendar janë përzgjedhur në bazë të disa komponenteve. E këtu, një rol të rëndësishëm kanë edhe stilistja, grimierët e fotografi, të cilët me profesionalizmin e tyre kanë shëndisur faqet e këtij kalendari. Ajo që specifikon të kalendar janë krahët e zanëve. Pastaj duke luajtur me ngjyrat, me transparencën, me linjat e dekorimit të tyre, ka qenë koha e ngjeshur sepse mbas Miss Globit, më thënë, koha ka qenë shumë e limituar. Mbaroi Miss Globi dhe pastaj ne për 4 ditë, 5 ditë, duke punuar në prodhim rrugës atje gjithë natën, duke shfrytzuar çdo moment. Unë kam 8 vjetë që punoj, bashkëpunoj me Dele Artin, për të gjitha projekte që ka Dele Arti, për Miss Shqipërinë, për Miss Globin, për kalendarin, për net e klipit, do me thënë gjithë projekt që ka Petri me Aldën, unë jam mbuloj pjesën e grimit. Kalendari është i vështirë çdo vit, sepse Petri zgjedh sa terrene, në mal,
në fush, në det. Ka pas raste që kemi ecur dhe me orë të tëra në këmbë që makina nuk shkon. Ne mundohemi të bëjmë atë që kemi bër plan, çka ka bër plan Petri terrenin, çka ka bër plan fotografi, stilistja dhe pasaj dhe make-upin që e lidhim bashkë. Ishte shumë e bukur, ishte një punë jashtëzakonisht për mua me shumë kënaqësi. Vajzat ishin jashtëzakonisht shumë bashkëpunuese, por vetë se shumë të bukura, realisht gjatë kohës që ne po bënim grimin dhe po xhiroj gjithë pjesa tjetër, kam kuptuar që vajzat janë jo vetëm të bukura, por edhe vajzat jashtëzakonshme. Një element shumë po them i veçantë dhe special ishte pjesa e lidhjes së veshjes me grimin, që do të kishte element lulesh, kishte element kurore, kishte element xixash, kishte elemente specifike për secilën nga vajzat e kalendarit. Si fotograf, le të themi që nuk duhet të jenë gota as shumë të mbushura, as shumë të holla. Sepse në përgjithësi kalendari është një imazh që mund të jetë shpërndar në shumë vende të qytetit, edhe persona që e shohin nuk janë me shije ndryshme, kështu që zgjidhet një mesatare e artë për në përgjithësi. E mira është të ketë sy të boqellë, kështu që të duken. Është gjithmonë varësi të ambientit edhe të modeles edhe ku do bëjmë foto. Kanë shumë modifikim se janë foto nga larg, plus që edhe kostumet ishin të bëra shumë mirë, ambienti ishte shumë i pastër, nuk kishte modifikime shumë ndaja. Ndërsa Kris Zëqishti është një ndër vajzat e cila vite më parë ka qenë njësoj pjesë e kalendarit si koleget e saj sot. Ajo kujton me nostalgji atë kohë, ndërsa thot se kalendarin e saj e ruan ende dhe vlerëson faktin që sot ky event po bëhet edhe për të ndihmuar dikë që ka nevojë. Kalendari nuk është thjesht kalendar në vetvete, po ka shumë simbolika dhe ka shumë emocione. Sidomos për ne që kemi qenë pjesë, më pas që jemi bër pjesë e familjes së Deli Artit, më kujtohet kalendari i vitit 2009, ne kemi xhiruar në dhjetor të 2008-s. Dhe mbaj mend që Petri dhe Alda gjenin ato momentet që ishte sa më bosh, dhe ishte shumë shumë ftohtë. Dhe gjithmonë pjesa më e bukur e një kalendari është ajo pjesa e prapakuintave. Është një eksperiencë shumë e bukur, unë kam akoma kalendarin tim. Në kohën time nuk kishte Instagram, kishte vetëm Facebook, edhe sot vajzat e kanë shumë të thjeshtë promovojnë veten e tyre. Alta dhe Petri gjithmonë kanë suportuar kauza të ndryshme, po pa bërë propagandë. Sot ne jemi mbledhur të gjithë jo vetëm prej kalendarit, jo vetëm prej bukuroshëve të Miss Shqipërisë, familjes së Miss Shqipërisë, po jemi mbledhur edhe për Enon gjithashtu. Të gjithë ne kuptojmë kur diçka është e bukur. Por kur e bukura lidhet me një kaosë e cila është edhe hyjnore, atëherë duhet përgëzuar dhe duhet përqafuar dhe duhet rrokitur. Si ëmbëlsira për në fund, modelet tregojnë emocionet dhe eksperiencën e tyre gjatë procesit të fotove. Eksperiencë shumë e bukur, eksperiencë e re. Do thoja që ndoshta isha pak përzjedhur unë sepse nuk isha një terren shumë të vështirë për t'u përballur, sepse disa vajza ishin zgjedhur për të qenë në zonën bregtetare. Akoma nuk e kam parë kalendarin. Edhe jam shumë emocionuar ta shikoj se si ka dalë. Kam fituar një konkurs modelingu rreth një vit përpara se të merja pjesë tek Miss Shqipëria, por mund të them se Miss Shqipëria ishte ajo që më dha ose mund të them që më shtyu më tej në botën e modelingut dhe më bëri të ndihesha shumë e lirshme. Normalisht që kur mora telefonatën që isha përzgjedhur, ndjeva shumë e lumtur, sepse në fund fundit dhe kjo është një lloj vlerësimi. Eksperjenca ime tek kalendari ishte një eksperiencë shumë e mirë, ja kam kaluar shumë bukur edhe isha shumë e lumtur. E pa që marrë pjesë të kalendari, ishte një eksperiencë shumë e bukur, ishte një mundësi prapë e dytë që të jemi në Shqipëria. Më bëhet qefi shumë se përveç se eksperiencës e bukur dhe fotove të bukur që kanë dalë, është një mundësi shumë e mirë dhe bamirësia. Dhe uroj që të mblidhen sa më shumë para dhe njerëzit kontribuojnë në këtë kalendar, sepse nuk do jetë thjesht një kalendar i bukur, por edhe një bamirësi që do shërbehet për një kaos. Fotot janë realizuar pranë disa bunkerëve, Përfshir, Bunkart 2 dhe bunkerët në Malin e Dajtit pranë vilave qeveritare. Të pranishëm gjithashtu në festën për kalendarin e Miss Shqipërisë, ishin dhe personazhe të ndryshëm të botës së showbizit.
Dhe këtu përfundojmë me Jo Vetëm Mod. Javën tjetër do të kemi krishtlindje në Jo Vetëm Mod, kështu që do të kemi shumë personazhe dhe festë të bukur.